Kandidati i lëvizjes vetëvendosje Artan Abrashi vizitoi fabrikën Camila Chocolate bashkë me bashkëpunëtorët e tij. Kanë vizituar fabrikën e çokoladës Camila Chocolate, një brend të themeluar në Kosovë që sot dërgon ëmbëlsi në mbi 35 shtete të botës, me standarde më të larta të cilësisë dhe sukses të jashtëzakonshëm ndërkombëtar. Kjo kompani është shembull i qartë se kur ka vizion dhe përkushtim arrihen majat. Krimi i parakushteve për investime të huaja kërkon vizion, ekip dhe përkushtim, pikërisht për ata që du të sjellim në Prizren, tek kandidati Abrashi. Kurse sot kandidati Abrashi ka qëndruar tek vizita në ITP Prizren dhe pohoi se kjo na rikujtoi vizionin e madh të këtij parku të trajnimeve dhe inovacionit, një vizion për të cilin qeveria e Kosovës dhe qeveria e Gjermanisë kanë dhënë dhe po japin kontribut të çmuar për ta realizuar. Në këtë vizion edhe komuna e Prizrenit do të ketë rolin e vet me kontribut konkret, që Camila Chocolate të bëhet motori i inovacionit dhe zhvillimit ekonomik të qytetit ton, pohoi Abrashi.